Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha paralajmëron shkarkime të tjera në radhët e administratës nëse cënohen zgjedhjet e lira e të ndershme. Me 7 gardian ministra teknik, të cilët kanë për detyrë të zbatojnë një kod të ndryshuar penal që do të çojë prapa hekurave këto që guxon të prek votën dhe vullnetin e qytetarëve. Ankohen se kanë ikur 20 apo 30 drejtor, do t'ikin dhe 300 të tjerë nëse guxojnë të prekin dhe shantazhojnë qytetarët. Koha e zullumqarëve po merr fund. Koha e maskareve po merr fund. Nga Mallakastra, Basha u ndal tek problemet që ka hasur kjo zonë, siç është mos pagesa e naftotarëve që është shpesh shoqëruar edhe me protesta. Sipas Bashës, kjo situatë është krijuar për shkak të arresës nga shteti. Mallakastra e kanë ndjerë në palc fikën e tradhtisë së premtimeve të Edi Ramës. E kanë ndjerë në palc lojën e Edi Ramës dhe Ilir Metës me Mallakastrën. Për ta Mallakastra nuk jeni ju, për ta Mallakastra është nafta, është rafineria, janë milionat që fusin në xhepat e tyre. Një shëndetësi si pas modelit zviceran dhe punësimi të rinde ishin dy prej premtimeve të Bashës me marrën e drejtimit të vendit. Nuk ju premtoj se brenda 4 viteve do të kapim standardin zviceran shëndetësi. Po ju jap fjalën se duke i kthyer këto para tek shëndetësia juaj, ju jap fjalën se në kryet 4 viteve do shërbeni njësoj, ose më mirë se të shërbejnë qytetarët e Maqedonisë dhe vendeve tjera të rajonit. Do të bëj gjithçka për punësimin, përveç luftës armatosur, gjithçka tjetër për të krijuar dhe hapur vende pune për mallakastriotët, për fjerakët e shqiptarët.